تعيكم فيلن سريت كوتا يا زبولو انشتاتن اتا شوجين دوتا شكي هاش شبينا Fighting for Love, filmi shqiptaro-amerikan me skenar dhe regjitës shqiptaro-amerikanit Fatmir Bardhoci, është prezentuar mbrëmjen e së shtunës në një ceremoni të posaçme. Personazhi kryesor është Iliri, një 15-vjeçar i motivuar nga filmat aksion të Van Damme, i traumatizuar nga varja e poetit Hafzinela, të cilën e pa me sy në vitin 1988, vendos të largohet nga vendi i vetëm pikërisht ditën kur gjyshi i tij vdes. Në prezantimin e filmit, Bardhoci theksoi se shqiptarët me punën e tyre kanë treguar vlerat, por edhe trashëgimin kulturore në botë. Ndryshe nga çdo film tjetër që është realizuar, ku imazhi i Shqipërisë është gjithmonë negativ, ku aktorët shqiptarë luajnë gjithmonë role negative dhe nxjerrin anën negative të shqiptarit, sot në këtë film kemi rastin të shikojmë një anë pozitive. Ato çfarë ne shqiptarët kemi traditë, besën, kulturën, trashëgimin, ato që bota nuk e njeh. Në rolin e nënës, Freskida Amiloti përcolli emocionet e saj. Ju do keni mundësi për të parë ashtu siç duhet, do të pasqyrohet në mënyrën më të bukur artistike historia reale e Hafzinelës. Në ceremoni kanë marrë pjesë edhe të afërm të poetit Hafzinela. I dha gjithë Evropës një mësim se në gramat e fundit komunizmit bje dhe një poet për fjallën e lirë, për aspiratat njërzore, të cilët a i ka përshkru shumë mirë në veprën e ti poetike. Vlerësimet për filmin nuk kanë munguar, fakti që fletë për një histori reale shqiptare për cilë emocione. Me që kam pati filmi dhe të njari është një film që t'jep shumë njësi, dhe është vetë mja gjanë që njërzve ju mungonë. Pra në momentin që njerëzit do të ndjenë këtë film, atëherë do të shijojnë, dhe në momentin që çdo kush prej nesh shef që filmin basohet një ngjarje të vërtetë, pa fillu filmin, njenjat fillojnë të godasin. Gjërimet e filmit tashmë kanë startuar në Amerikë për të vijuar në Shqipëri me aktorët kryesorë si mjeshtri ndërkombëtar Fatmir Bardhoci, mjeshtri i tij Korano Jugori, Ku Euimin, 6 herë pjesëmarrës në lojrat olimpike, Shaban Sejdiu, 14 herë kampioni botës në kick dhe box, Azem Maksutej. Në film nuk do të mungojnë aktorët e ekranit shqiptar si Bruno Shllaku, Besimir Bitraku, Freskida Miloti.